narkoqeveria dhe narko-opozita janë e njëjta gjë. Opozita e vërtet është kjo që shifni ju, Viganën kam, e cila u paraqit në protest paqësore dhe u përballë me mjetet më të egra të dhunës. Unë garantoj shqiptarët se jemi dhe do mbetemi të pamposhtur në vlerat që ne besojmë dhe mbrojmë. Asnjë ky ishte një skenar i përgatitur me kujdes gjatë gjithë këtyre ditëve. Nuk kishte njëri dhe nuk ka asnjë problem me asnjë deputet Partisë Demokratike përveç me pengun e Edi Rams që quhet Lul Brava. Lul e Geni. Po. Në këtë kontekst, kjo është një lëvizje pandalshme. Kjo është një betejë e cila nuk do ketë të sosur dhe ju garantoj se kjo që patë sot është vetëm faqe e pare saj. Bravo. Vetëm faqe e pare saj. Këta janë shqiptarët e lirisë. Këta janë shqiptarët e lirisë. Ata që mendojnë se do mbajnë pengje dhe kukula për shtypur vullnet në tyre, gabohen rëmë. Janë populli referendumit të lirisë. Janë qytetarët të cilët rikthyen në Partinë Demokratike votën e lirë. Asgjë s'pengon ortekun e tyre. Sot shqiptarë dhe bota panë fytyrën e vërtet të Lul Pengut, Lul Geni, i cili u mbrojt me metodat më banditeske, u mbrojt me të gjithë e gërësin e narkobanditve të Edi Ramës. Miqtemi, një mirënjohjet pa kufishme ndaj të gjithë këtyre 10 mijëra qytetarëve që sot bën historinë me protestën e tyre. Dhe u garantoj se kjo është vetëm faqe e parë e ndritur e qëndresës së burrave dhe grave, djemve dhe vajzave për liri, dinjitet, njerëzor, por edhe shoqëror. Shoqëria është